Pas ditëve me radhë ecje në terren të ashpër, vjen një moment kur kallot e këmbëve kurohen dhe një sygjum të sjell në vete. Kjo mund të duket si ëndër për emigrantët që kalojnë mes për mes Shqipërisë për të arritur Europën, por Fra Angelo de Padova e ka bërë realitet në Beltoje, 7 km nga Shkodra. Ato kërko në përpara një dush, pastaj i veshët e pastër, pastaj i laqët e për këmbë, pëse kanë fluksat të poshtë këmbë. Fatlumët kësaj radhe ishin tre të rinj nga Maroku, por thuaj se çdo ditë grupe të tilla të vogla gjejnë strehim të përkohshëm për të nisur më tej drejt malit të zi. Pasi të pushojmë këtu, do të shkojmë në malin e zi e më pas në Bosnje, Kroaci, Sloveni dhe në fund në Itali me ndihmën e Zotit. Duket si një aventurë e prithit që bie ndesh me ligjin për ndim të emigracionit të paligjshëm, por kleriku siguron që i ka marrë masat. Kam marrë leja nga policia, ka thënë, okej, mire pritur ju, nuk ka problem për ne. Udhëtimi nga Maroku drejt Italisë duket si një odise më vete. Nga Turqia në Greqi kaluam për 22 ditë, ndërsa nga Greqia drejt Shqipërisë kemi ecur për 7 ditë. Këtu na kanë dhënë ushqim, kemi fjetur dhe madje na kanë dhënë edhe para. De Padova mendon edhe për mallin që ata kanë për familjen. Pushimi në këtë paraj stoksore mbaron shpet dhe emigrantët nisen sërish duke marrë me vete bekimet e njeriu të Zotit, që ndonë se i përket një tjetër feje me ta, nuk u akursen lutjet për të mbritur shëndosh e mirë në destinacion. Thank you very much.